ka nisur sot faza e dytë e kampionatit kombëtar të kategorisë superiore për grup moshat 9-17 dhe 19 vjeç. Teuta në dy grup moshat ka pritur në fushën e saj ekipet e Vllaznisë. Teuta 9-17 vjeç, kampion i dimrit në këtë grup mosh, drejtuar nga dyshja e trenjerëve Biturku Marku, arriti një fitore të pastër 2-0 ndaj Vllaznisë, me nga një gol në secilën pjesë loje. Fillimisht realizoi me Dukën në pjesën e parë dhe me Ndraçin në të dytën, duke regjistruar në këtë mënyrë fitoren e radhës përballë një kundërshtari mjaft të vështirë si Vllaznia, drejtuar këtë sezon nga Alban Volumi. Me këtë fitore Teuta ngjitet në kuotën e 40 pikëve dhe kryeson e vetme kampionatin e kësaj grup moshe. Ndërkohë të rinë Dursak janë mundur 0-2 për ballë Vllaznisë, e drejtuar këtë sezon nga Samuel Nikaj. Për shkodranët realizuan Hasani në pjesën e parë dhe Nitaj në të dytën. Ndërkohë 20 minutat e fundit të lojës, Dursakët i luajtën me një lojtar më pak për shkak të daljes me karton të kuq të portierit Hoxha. Pas këtij rezultati negativ, Teuta mbetet në vend të 5 me 23 pikë, ndërkohë kampionatin e të rinjve e kryeson Shkëndija e Tiranës.